Πολωνή. Atëherë përshëndetje Ran, përshëndetje të gjithë shikuesve të Klan Kosovës. Gjendemi nga stacioni kryesor i trenit në Pshemish. Vlugu i refugjatëve vetëm sa po fillon e rritet, pra nëse e krahasoj me ditën e djeshme, besoj që sot ka pas një vlug matë matë refugjatëve. Nuk e di në sa mundeni me pa prapa me atë është vend takimi pra i gjithë refugjatëve, të cilët vinë nga qytetet si Lviv. Shumica e tyre tani më janë prej qytetit Lviv, të cilët kanë ardhur në këtë pikë, e ndërsa këtu fillon stacionimi i tyre, e si pasojë një ndihmë të madhe që po marrin prej shumë vullnetarëve, këta refugjat pra po gjejnë më një herë, le të themi ashtu, medikamente, gjithashtu edhe ushqime. Kjo është e rëndësishme me cek në secilën, po kjo është pjesa më e rëndësishme, e ndërsa një pjesë tjetër që po na bën shumë përshtypje është fakti se kemi shumë persona të cilët presin refugjat të ndryshëm, edhe tentojnë t'i marrin ata të istrohojnë në vende të ndryshme. Pra kjo është pjesa jashtme e stacionit të trenit, e ndërsa duhet ta cekim se pikërisht Medika edhe pika e Kosovës janë pikat të cilat e kanë sjell deri më tash numrin më të madh të refugjatëve ukrainas të cilët e shfrytëzojnë Polonin si pikdalje në Europë. Do të tentoj pak të futem edhe në pjesën e brendshme. Është e rëndësishme të cekë që gjithçka bëhet në mënyrë vullnetare, ndërsa kemi njerëz nga vende të ndryshme të botës të cilët po vinë edhe po e bëjnë sakrificën e tyre për këto ditë të vështira për Ukrainën. Nëse e shikoni, po e kam pak të vështirë edhe me lëviz. Kemi shumë vlog të madhë të njerëzve, si që shra duke e thënë, pra vetëm deri më tani mbi 700.000 persona kanë dalë nga këto dy pika, ndërsa vetëm në dy ditët e fundit mbi 110.000 persona kanë kaluar në përpikën e Kosovës edhe Medikas. Nëse i shikoni, brenda këtu për pak një kohë shumë të shkurë qëndrojnë të gjithë persona, dhe mandej nëse identifikoni persona të cilët janë me leka të gjelbër dhe të portokalt, ata i asistojnë për gjithë shka, duke filluar prej marrës ushqimeve, mandej gjetjes taksive edhe mjeteve të tjera lëvizshe, edhe gjithashtu furnizimin me ushqime. Sot në Medika, si pasoj e vlugët të madhë, e kishim vetëm një moment i lutem, e kom problem shumë me lëviz. Pra, kjo është pika stacioni kryesori Pshemish, duhet të cekim se sot e kishim edhe Filippo Grandin, pikërisht ishim në një lidhje direkte gjatë kohës që ishte edhe vizita pra shefit të UNHCR-it Filippo Grandi, e ndërsa a i tha se vlugu i refugjatëve vetëm pritë të intensifikohet. Unë po shikoj nëse do të kemi mundësi të bisedojmë me njerin prej personave të cilët janë duke ju ndihmuar si vullnetar. Të gjithë person duke qenë se kemi vetëm një sekund. Sir. Hello. How are you? Where are you from? I'm from France. What's your name? François. How did you end up here? Well, just because of the war, and I am father, you know, I'm father of two, and I am a citizen. So, Call of Duty, I just came here. What kind of helps do you provide? Any kind of help. I can bring luggage, heavy luggages in the train, or just have conversation. How many days are you planning to stay here? Oh, I arrived 3 days ago, and I will leave in 2 days. Thank you very much, sir. You're welcome. Pra kishim një prej personave vullnetar të cilët merren me shërbime të ndryshme për refugjatët. Ai na tregoi se vjen nga Franca dhe na tregoi se është edhe vet prind, edhe si pasojë e situatës, detyra e tij, e ka thirrë detyra e tij me ardhmë këtu. E ndërkohë një detyrë krejt tjetër e pati një prind i cili për 19 ditë e priti familjen e tij në pikën e kalimit në Medika. Ne patëm rastin ta takojmë para dhe pas takimit të kësaj familje, e gjithashtu edhe t'ju sjellim një histori për Klan Kosovën. Mund vjen shumë keq, këtu është shumë zhurm, edhe është shumë gushtë të lëvije madhe, unë shpresoj që kemi në pas lidhje tjera, kaq nga kjo lidhje, ju lëmë një material special i përgatitur nga